Jako e mirë këtyrë në studio, kam rritur regjisori, skenaristi dhe aktori Edmond Budina, mirë mëgjes dhe mirë se erdhe. Faleminderit që pranoj eftesën. Broken, thyër, që është thyër në fakt? Që thyhet? Të thyër. Të thyër është një subjekt filmi, që është një thyërje, të theme këshu, shpirtërore, midis një babaj dhe një djalin. Është historia e Shqipërisë së ditëve të sotme, ku të thyer janë jo vetëm nga pikpamja shpirtërore, po edhe nga pikpamja morale, nga pikpamja vizive, nga në këtu përfshihen brenda janë të gjitha këto, të themi, çka ato shqetësojnë sot Shqipërinë, është korrupsioni, të themi, i politikës, por është ndotja e ambientit, pasurimi i padrejtë, raporti prind-fëmijë, siç e thash, të gjitha këto janë të përmbledhur në këtë titull të thyer. Është një panoramë e Shqipërisë së ditëve tona, domethënë. Jemi munduar që të hym thellë këtij problemi për ta zbuluar sepse shoh që në Shqipëri pak kujdes kemi për ambientin dhe ja be shoh edhe këtu në këto fotografi tuaj nëse shohim Tiranën. Tirana dikur ka qenë një kopsh i lulzuar me baçet, me parqet që ka pasur. Ndërsa tashi është bërë një xhungël betoni. Edhe kjo është një thirrje, një klithmë, të themi kështu, që duhet të mbrojmë ambientin, duhet të mbrojmë se duke mbrojtur ambientin, mbrojmë veten tonë, mbrojmë të ardhmen e fëmijëve tanë. Dhe jo rastësisht shohim përmbytje, shohim gryerjen e lumenjve, shohim prerjen e pyjeve që është bërë një masakër e vërtet. Dhe veç kësaj ndërtimet, për shembull, unë kam banuar në një qytet në veri të Italisë ku kur bëheshin ndërtimet, jo më tepër se sa 6 kate, së pari ndërtohesh rruga, ndërtoheshin tubaturat e infrastrukturës, dritat e rrugës dhe pastaj ndërtoheshin ndërtesat. Ndërsa këtu nuk mendohet fare për ndërtesë. Do të mbaroj një herë lagjën dhe pastaj shtrojmë rrugën. Është, po nuk ka rrugë fare, nuk hyn dot as makina e ambulancës, nuk hyn dot as zjarfikse. Në këtë aspekt them që kemi bërë një masakër dhe këtu përgjegjësia nuk është e një njeriu të vetëm, po është e të gjithëve neve. Dhe nëpërmjet filmit tonë mundohemi që të sensibilizojmë sadopak opinionin ton për të qenë më shumë qytetar, për të qenë më të ndjeshëm drejt asaj që ka në përket të gjithëve, sepse Shqipëria nuk është asë një politikani që vjen edhe shkon, asë një biznesmeni që pasurohet në një moment të caktuar, por është të gjithëve, është edhe e atyre brezave që do të vinë. Tashi, më ngacmove në një tek politikani, jemi 25 vjetë pas krimit asajt që edhe ti ke firmosur, krimit themelimit Partisë Demokratike, ti ke qenë. Nuk e di se sa e di pranvera, po ke qenë një nga firmëtarët e themelimit asaj partie. Ka një debat sot, po për të ardhur më vonë te debati, pak më vonë, si e sheh sot 25 vjet më pas, 25 vjet edhe pas themelimit të partie, por edhe rënjes së perdes së hetur. E ke reflektuar në skenar dhe në regji këtë që sheh sot pas 25 vjetësh më shumë? Më padyshim përderisa unë përgjithsisht në të gjithë filmat e mi, qoftë letrare, qoftë Ballkan Pazar, qoftë në këtë film të fundit, përpiqem të kap problemet që shqetësojnë njerëzit, problemet që janë aktuale të ditëve tona dhe natyrisht të jem realist, domethënë Shqipëria që ne ndëronim në ato vite kur u ngritëm kundër regjimit nuk është kjo e sotmja, domethënë ky liberalizëm i shfrenuar, kjo mungesë respektimi të rregullit, mungesë e anës njerëzore, domethënë që njerëzit je i Zotit vetëm nëse ditë pasurohesh pa pyetur se si pasurohesh. Në këtë aspekt, për shembull, unë jam i deziluzionuar, po është sistemi i këtill dhe e kërkuam le ta mbajmë, s'kemi sistem. Tani, për të ardhur tek ajo që të thash, tek çështja e firmave, ka një debat shumë të madh sot mes personazheve të asaj kohe se kush si u siguruan, si ndodhi që u firmos ajo letër, ajo kërkesë për themelimin e Partisë Demokratike. Aludohet shumë se edhe sigurimi i shtetit pati dorë në mbledhjen e firmave. Siguroi firmtarët. Ke ndonjë detaj që e mban mend nga kohë si u mbledhën firmat? Unë nuk di se sigurimi i shtetit ka punuar dhe me siguri ka punuar se nuk përjashtohet ajo gjë. Ashtu ishte koha dhe ishte një rrëmujë e madhe,
por në përgjithësi di që neve vetë jemi nisur domethënë të pashtyr nga asnjëri, por shumë mbaj mend që kam shkuar në teatr edhe kam kërkuar çim xhepës, ajde të firmosim, të bëjmë edhe çimi më një herë ka firmosur, do të është edhe çimi në një nga nismëtarët e 300 firmave të para të PD-s. Dhe si çimi, domethënë natyrisht ishte vështirë të mblidhni 300 firma se njerëzit nuk pranonin të vinin firmën për frikë, për nuk donin, ishin kundër, për arsye nga më të ndryshmet. Edhe nuk ishte kaq e thjeshtë me dhe ne u shpërndam të gjithë që të gjenim njerëzit që kishim më të afërt, njerëzit që mendonim që mund të na mbështesin dhe kemi shkuar, kemi kërkuar firmat. Tash unë se jam në dieni të këtij debati sepse duke qenë me xhirim e kanë qenë edhe jashtë Shqipërisë, nuk e di se ç'është ky debat, po më duket absurde të edhësh balt mbi një lëvizje, sidomos lëvizjen e studentëve të asaj periudhe që u ngritën me mishe me shpirt, po edhe intelektualët që hynë atë, pamarsisht një pjesë e tyre mund të kenë hyrë edhe për interesa dhe kjo u vërtetua më pas kur morën pushtete, si u pasuruan e si u bën. Por ama ata që hynë me shpirt, mendoj unë, hynë me mendimin që të ndryshojnë Shqipërinë, që Shqipëria të mos jetë më ajo që ishte asaj kohe, duke pasur një besim në të ardhmen. Tash të thuash që çdo gjë ta hedhësh poshtë, hedhësh balë mbi të, më duket edhe pa drejtë. Si themelues? Nuk më kanë ftuar asnjëherë, asnjëherë. Kësaj herë pash një në Facebook, zoti Budina mund të vini në darkën e na jepni konfirmimin për darkën tek presidentin. Unë nuk e pash të arsyeshme të shkojnë, jo se kam në një gjë me presidentin, absolutisht fare, por për mënyrën se si organizohen këto gjëra, domethënë, edhe shikon njerëz që në atë periudhë nuk kanë pasur asnjë lloj vlere dhe të ftuar edhe mbahen e priten e bëjnë sikur kush e di çka bën. Nuk e ndjej aty isha njësoj me ata njerëz që cilët nuk kanë dhënë një kontribut siç kemi dhënë ne të tjerë në atë periudhë. Si është sot të bësh film në Shqipëri? E kam fjalën edhe për anën financiare më tepër, se duke dëgjuar një intervistë tuaj pak kohë më parë, ju thonit në Shqipëri duhet të jesh në tavë, thonit ju, se ndryshe nuk bën dot gjatë për para. Po është e vërtet kjo, domethënë të qenurit në tavë, po të qenurit në tavë në kuptimin e të gjitha gjërave, jo thjesht për të bërë filmin. Për shembull, në rastin tim, financimin që mora nga Qendra Kombëtare Kinemas dhe për këtë falenderoj Qendrën Kombëtare Kinemas dhe bordin i cili më votoi, në këtë rast votimi u bë në të them të drejtën pa asnjë lloj ndërhyrje, pa asnjë lloj bile me edhe me Ilir Butkën. Domethënë nuk i kam thënë që shiko më ndihmo, më bë, domethënë çdo gjë është bër mendoj hapur dhe në bazë të vlerave që kishin skenarët. Natyrisht unë paraqita projektin të mirë mbështetur nga pikpamja produktive. Mua më erdhën nga Italia producenti italian, erdhi producenti maqedonas që e prezantuan projektin në Qendrën Kombëtare të Kinemas, kështu që ishte një prezantim dinjitos dhe mendoj që na i kanë dhënë me merit. Natyrisht në Shqipëri për shembull për të qenë në tavë është problemi i të gjithë jetës shoqërore, politike, artistike në Shqipëri. Duhet të jesh i lidhur me hallkat, duhet të kesh një njohje, duhet të kenë interesat e këty që ty. Në këtë rast të them të drejtën jo. Po them për shembull edhe për sa i përket tavës edhe në këtë aspektin tjetër, për shembull, filmi shqiptar është në vështirësi të madhe nga pikpamja financiare dhe shteti ka detyrimin që të rrit buxhetet për filmin. Është një domosdoshmëri. Sepse unë e provova edhe me këtë film që kemi një buxhet shumë të ulët, është shumë e vështirë të thresësh bashkëpunëtor, të aplikosh në instancat ndërkombëtare dhe të marrësh financime. Kështu që është shumë e vështirë, por në këtë aspekt edhe biznesi shqiptar është pak i ndjeshëm. Domethënë ai sensi qytetar i biznesit shqiptar, po i qytetarëve shqiptar, të cilët nuk investojnë në fushën e artit, janë gati të shkojnë në një diskotek, të marrin një shishe 500 euro, se ta derdhin vetëm për treguar se sa të pasur janë, dhe këto 500 euro mos i japin për të financuar një film, një vepër teatrale, një libër, një vepër kulture, një vepër arti, e cila pa dyshim do të sjellë të mira atyre vetë së pari, sepse do të zbutë shpirtrat njerëzore, do t'i bëjë njerëzit më të qytetëruar, më të sjellshëm, do të kemi më pak krime, do të kemi më pak vjedhje, do të kemi më shumë respekt për punën e gjithë me radhë. Kështu që në këtë aspekt unë do thosha që privatët, biznesmenët shqiptar duhet të jenë shumë më të ndjeshëm ka shi filmit në përgjithësi që është një shpenzim. Si është ana teknike këtë filmit? Ka një veçanti, kemi dritë natyrale kësaj radhe? Po. Neve për herë të parë kemi bërë një eksperiment me drejtorin e fotografisë, kemi marrë përsipër të xhirojmë komplet filmin të gjithin vetëm me dritë natyrale. Nuk kemi ndezur asnjë llamp 1 kW, të themi kështu,
vetëm dritat e ambientit kudo që kemi shkuar, kemi xhiruar për shembull në një fshat në Maqedoni, e kemi xhiruar me llampa me vajgurin të asaj kohe, edhe imazhet janë vërtet më magjepsëse të themi. Pra xhiruar dhe jashtë Shqipërisë, jo vetëm jo. Po, edhe jashtë Shqipërisë për shkak sepse duke qenë një bashkëprodhim shqiptaro-maqedon ose italian, do të duhej të xhironim edhe në vendet ku që janë pjesëmarrëse në bashkëprodhim. Është lehtësuar apo vështirësuar bërja një filmi në Shqipëri? Është vështirësuar në kuptimin që çmimet janë rritur dhe që të marrësh një njerëz që të punojë tek ty natyrisht duhet ta paguash dhe çmimet janë shumë të larta. Në këtë aspekt është vështirësuar, janë gjithmonë çështje financash. Për sa I përket un them që në Shqipëri ka forca të mira artistike, edhe krijuese, edhe teknike. Vetëm se këtu duhet ndjekur një strategji, një politikë e veçantë për sa I përket filmit. Pse? Sepse për shembull, një skenograf, një makinist, një elektricist në kinema punon një film në vit. Dhe në qoftë se ti jep një pagesë për shembull 500.000 lekë për një film, ai gjithë periudhën e tjetër të vitit duhet të rri pa lekë. Edhe nuk mund të jetojë. Kështu që detyrohet të shkojë në një televizion, të shkojë në një vend tjetër, punojë në një vend. Mbi më duke shkuar në një vend tjetër, ai humbet mjeshtrinë e filmit dhe neve nuk kemi mjeshtra filmi që na duhen për filmin. Kështu që në këtë aspekt duhet një strategji largpamse për të rritur financimet e filmit. Dhe për shembull, nëse një makinist për shembull punon vetëm në një film, të paktën ai ta ketë nuk po them gjithë vitin, po të paktën gjysmën e vitit të siguruar ose një të tretën e vitit ta ketë siguruar me një film që mundon. Dhe pjesën tjetër mund të bëj trajnim apo kështu për tu është vetëm çështje parash apo specializuar të themi. Apo mungon edhe një mënyrë menaxhimi, një mënyrë na nevojim në atë mendsinë e lindjes tikush. Për mendimin tim është një krim I madh shkatrimi Kino Studios. Kino Studio ishte një pasuri e të zakonshme e Shqipërisë. Ishte një pasuri qoftë nga pikpamja arkitektonike dhe e organizimit që ishte atje, po edhe nga pikpamja e maestrancave që ishin në Kino Studio. Duke nisur që nga regjisorët, skenaristët, elektricistët, këtë që thash më parë, makinistët e gjithë me radhë, rekuizitierët, neve kemi vështirësi, neve detyrohemi të marrim një drejtor fotografie nga jashtë. Detyrohemi të marrim maestranca nga jashtë për të sjellë këtu, kur mund të I kishim këtu në Shqipëri dhe nuk dinim të vlerësonim dhe I hodhëm rrugëve. Në këtë aspekt unë them që duhet një strategji më e qartë. Nuk them se kemi modele për të ndjekur, ë? Italia është një shembull, po Maqedonia? Italia është një shembull për të ndjekur, po edhe vendet e tjera. Franca është një nga vendet e avangardës në këtë drejtim, domethënë edhe pagesat në Francë janë shumë më të larta se që janë në Itali për shembull. Në shembujt janë, problemi është I dëshirës për të ndihmuar kinematografinë shqiptare, I dëshirës për të ndihmuar kulturën shqiptare, dhe kam përshtypjen që kjo gjë mungon së pari nga këndvështrimi politik, do të thosha. Nuk e kam fjalën tek ky politikan ose tek ai, po në përgjithësi, do të thënë, politikat, edhe në Itali, kur shoh gjë e parë që shkurtimet ku bëhen të buxheteve janë kultura, shëndetësia, pensionet. Gjë që janë gjërat më të padrejta që duhet bëhen. Sepse një pensionist duhet të mbijetojë dhe ka nevojë të ketë një pension, e shëndetësia është e domosdoshme për çdo qenie njerëzore që duhet ta ketë së pari një shërbim. Të ketë shëndet, ushqim shpirtëror dhe ushqim për të ngrënë. Kjo është. Kështu që në këtë aspekt them që politika duhet të shikojë, nuk them duhet ta vë dorën në zemër sepse nuk duhet jemi lypsar në këtë drejtim, po duhet të mendojmë me lehtësi dhe të ketë një vizion më të gjerm për te interesit të ngusht personal, asaj që të momente që kam hynë mua në gjepë sot. Si është jeta mes Italisë dhe Shqipërisë? Si funksionon është? E ke gjetur atë ekuilibër? Tashmë ikën vjen. E shkoj vi dhe nga njëherë kur mërzitesh në Shqipëri, shkon në Itali, mërzitesh në Itali, vjen në Shqipëri ku gjen njerëz, gjen shok, gjen miq, gjen gjërat që I ke lënë diku. Po shëtitja e festivaleve për shembull ka jetë artistike edhe në Itali? Padyshim, unë me të dy filmat e mi të mëparshëm kam bredhur shumë, domethënë nëpër festivale, do më thëmë, nga Azia, në Amerikë, në Afrikë nuk kam qënë, thëmë drejtën, po kudo në gjdo vënd tjetër kam qënë, dhe pa dyshim është një kënajsi e veçanë, kur shkon, je pjesë marës, merë pjesë,
ke kontakte, është... është më e vështirë kur je dhe regjizor dhe skenarista, apo është më e lehtë në sensin që ti bën atë që ke në kohë? Tashmë unë jam mësuar dhe nuk më bën vështirë, nuk di cila është më e lehtë dhe cila është më e vështirë. Unë i bëj të gjitha, bile po të ketë në një rol femra, është rrezik e bëj. Tani, e njohin më shumë Shqipërinë nga ajo 90-91 i famshëm që, okej, ne bëm bujme anijet, kur ikëm, po, si vjen pas 25 dhe kanë ndryshuar pak imazhin? Në sytë e italianëve dhe shqiptarët kanë ndryshuar goxha, them të drejtë, ndonëse akoma ka paragjykime. Një paragjykime për shqiptarët, sepse bëjnë gjërat, them, të jem realist, edhe së fundmi dëgjon, shikon që dy shqiptarë shkojnë, vodhen dhe vranë bën, edhe natyrisht nuk është e këndshme. Por gjithsesi, them, nga statistikat që janë në shtetin italian, shqiptarët janë kombi i parë i inseruar, domethënë në jetën italiane. Domethënë shqiptarët tashmë janë imprenditor, janë biznesmen, kanë hyrë në jetën italiane. Një gjë që nuk më pëlqen, bile, shpeshherë shqiptarët janë më të zellshëm për të bërë italian se sa vetë italianët. Dhe më vjen keq që shpeshherë shoh shumë shqiptarë që nuk u mësojnë fëmijëve gjuhën shqipe. Ju vjen turp të flasin fëmijëve shqip në Itali. Edhe kjo është një mangësi e madhe, do të thosha është një mungesë qytetarie së pari, sepse në fundit në kultura bazë është kultura ku ti vendi ku ti ke lindur, s'ke pse të vi turp se një shqiptar vret ose një shqiptar pret. Ti je ai shqiptari i ndershëm që punon me djersën tënde, me gjakun tënde dhe i jep Italisë djersën tënde, i jep taksat e tua, i jep shpirtin tënd. Kështu që s'ke pse të kesh turp që je i shqiptar. Ka një fenomen ama që po ndodh, që po vinë italianët këtu. Edhe ky është një fenomen shumë i këndshëm dhe këtë e kam parashikuar që në vitin po pra Balkan Bazarit 93-94 kam shkruar një subjekt për invazionin italian në Itali, këtë si thua emigracionin në të kundërt, domethënë që atë kam shkruar. Si përgjigjesh? Po. Është shumë interesant fakti që vinë edhe punojnë në studiojnë. Për shembull një atë skriptin e gjetëm këtu në Shqipëri dhe ishte italian. Domethënë një italian që punonte në Shqipëri është skripti i filmit ton. Luka. Tani film televiziv apo në kinema? Jo, në kinema është film. Jo. Ti ku ndjehesh vetë më mirë? Unë ndjehem kudo ku ka punë. Them drejtë, nuk kam paragjykime fare as për telenovelat, as për filma televiziv, as për filmat artistike dhe as për faqet e portokallis o ku diun faqeve komike që bëjnë për televizione. Nuk kam asnjë aktori është aktor, do të shkoj të punoj atje ku i jepet mundësia për të punuar. Natyrisht është e rëndësishme që punën ta bëj mirë kudo që shkon. Kjo është e rëndësishme të bëj cilësi kudo që shkon. Pastaj se punon këtu, se punon atje, për mua nuk ka asnjë rëndësi. Unë kam punuar me Rai në televizion, me Rai 1-shin, me Rai 3-shin. Jam ndjerë shumë mirë atje, kam punuar në kinema me Ken Loach, kam punuar me Marco Turco, kam punuar, nuk kam probleme. Si matet sot, suksesi i një filmi? Suksesi i një filmi, kjo është një pyetje interesante në fakt. Në Shqipëri, suksesi i një filmi matet, them, me shikueshmërinë, por për fat keq... Sa veta shkojnë në kinema? Në kinema, po për fat keq, është zhdukur kultura e të shkuarit në kinema në Shqipëri. Edhe për faktin që mungojnë kinemat, por kryesisht mendoj që kultura e të shkuarit në kinema për të qenë së bashku, për të ndjerë së bashku ritmin, zemrën e një filmi, mungon në Shqipëri. Natyrisht në perëndim suksesi i një filmi matet me të ardhurat, edhe sa inkason, bile ato janë graduatorit e para që bëjnë. Çmimet që vlerësohet në festivale? Edhe çmimet në festivale, natyrisht. Edhe çmimet në për festivale. Por shpeshherë ka dhe një politikë të caktuar festivalesh, që sipas mua nuk është, sipas me nuk është e drejtë, ku është një gjykim estetik i atyre festivalistëve që gjykojnë për këto festivale që japin çmime të ca filmave, që për shembull që nuk i shikon asnjëri në publik. Duhet gjetur një emesme për të përcaktuar suksesin midis çmimit, kritikës edhe publikut. Në qofë se këto të treja përputhen, atëherë themi që është më i mirë. Do ta kalojnë një herë kineman të gjithë. Po, sigurisht, në qofë se nuk shkon në sallën e kinemas ose shkon në sallën e kinemas dhe nuk të vjen asnjëri për ta parë filmin, se ti çfarë do mesazhet ke dhënë prap? Po është s'ka kuptim, e kupton se në fundit filmi bëhet për spektatorin. Natyrisht këtu nuk jam për të spekuluar me spektatorin, që sa më shumë se mund të bësh edhe një surrugato ku njerëzit shkojnë e qeshin siç janë kinema panetone, për shembull, nuk them se të gjitha janë ashtu, po ka shumë filma që janë surrugato, thjesht për të qeshur, edhe ti spektatori shkon se do të zbavitet, edhe ky nuk është një sukses, do të thosh, është një sukses i çastit, i momentit, që jetë i një zhanri të caktuar, do më thëmë, kjo është. Tani, kur do të shojmë Brokën? Brokën shpesojmë të shojmë nga, do më thëmë, tjetë gati nga
pranvera nga maj. Xhirimet kanë përfunduar do fillojnë. Xhirimet përfunduan, shqyu, domethënë me sukses në një periudhë një çik të vështirë sepse kishin frikën e kohës në ndonë ambiente, por fatmirësisht duke trajtuar problemin e mbrojtjes së ambientit, e ndotjes së ambientit, edhe ambienti, natyra na ndihmoi. Kudo që shkuam, koha u hap, edhe xhirimet na u bën të lehta. Për shembull, shkuam në Maqedoni, koha u hap, në Shqipëri ndërkohë bëheshin përmbytje. U kthyem nga Maqedonia, erdhëm këtu, koha u hap dhe ne xhiruam këtu. Shkuam në Ancona, ishte mjergull dhe koha u hap. Toka mund të jetë një qendër personazhi kryesor apo? Jo, Laerti është një nga personazhet kryesor, domethënë është jam vetë, është Nikola Lambro, është edhe Laerti, është Ola Arizaj. Edhe pastaj janë edhe aktorë të tjerë që luajnë Raqi Bratkoja, është Syria Meçe, është Ylli Trajçaja, është Zamira Kita na ka ndihmuar në një rol të vogël, na kanë ndihmuar në një rol të vogël Gerti Fera. Ndërsa shkruaj, kishe parasysh aktorët? Kur kam shkruar skenarin, kam pasur parasysh, domethënë natyrisht kur shkruaj gjëra që janë afër meje, kam parasysh edhe veten nganjëherë. Po në një nga personazhet të filmit kam pasur parasysh Marko Bitrakun, po i cili për fat të keq nuk është më. Dhe atë rol padyshim e bëri mirë më pas Nikola Lambro dhe jam shumë i kënaqur edhe me Nikolën me cilësinë e interpretimit të Nikolës në këtë film. Natyrisht, erë herë ke imazhin e dikujt në kokë kur shkruan diçka, por erë herë dhe nuk e ke edhe e gjen gjatë rrugës, edhe jo më kot bëhen edhe kinoprova, bëhen edhe... Projekt radhe, nuk po të themi erë të mbarosh këtë? Të mbarojmë me shëndet. Ne, me si po presim të ashohim në pranverë, ishte shumë knesi që të gjesme në. Ne të falenderojmë, ishte knesi që të studio, ishte Edmond Budina, folëm për Broken të thyrë, filmi që sa po ka përfunduar gjërimet, dhe që do t'jetë gati në pranverë për të shfaqur. Faleminderit. Ju faleminderit juve. Do të ndalim në pak reklam dhe do të kthehemi të flasim me kryetaren e Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi. Do të flasim për ligjin e ri për pushtetin lokal nga këndvështrimi i kryetarëve të bashkisë opozitës, pra qëndrimi opozitar ndaj këtij ligji. Vetëm pas pak.